shqetësim të fundit që kisha, thash, mos kush e dit, shumica nuk hynë në zgjedhje, bojkotojnë zgjedhjet edhe a do t'ja vlente një proces i tillë. Dhe u mora garanci nga Zoti Balla që ata janë të gatshëm në çdo kohë për zgjedhjet dhe mirë kuptojnë në çdo vendim për datën dhe mirë kuptojnë edhe preokupimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për qoftë edhe një ditë më shumë. Kështu që me pak fjalë, nuk ka patur konsultim me partit, nuk ka pasur konsultim me partit, ka patur i konsultim me përfaqësuesit e shumicës në kuvend që të mos kishim polemika me shumicën. Nuk besoj, nuk besoj se opozitës do të ketë. Jo, nuk ka arsye të ketë. Hap rrugën për konsultimin e partisë. Po fal, fal. Jo, jo, nuk ka pra. Ju lutem, nuk kemi pse të spekulojmë. E thash, po të kishte konsultim me partit, do t'i bëja ftesë kryetarit partisë ose sipas hierarkisë edhe statutit të ri të Partisë Socialiste do t'ja bëja sekretarit përgjithshëm. Ky ishte në vim të komunikimit që ne kemi pasur me kuvendin dhe nuk ishte çështje kaq e rëndësishme që të ftoja kryetaren e kuvendit, se nuk ishin zgjedhje të përgjithshme vendore apo diçka tjetër. Do merrni një konfirmim nga Partia Demokratike duke qenë se gjendja e tyre është më delikate brenda Partisë Demokratike ndërkohë majoranca ka kam patur vetëm një shqetësim, mos kush e di i bojkotonte shumica. E falenderoj. Shumica demokratike do thotë që e keni marrë garanci nga opozita, zoti president? Opozita nuk mund të ankohet nëse jep një ditë më shumë apo një javë më shumë kohë për të përgatitur për të hyrë në zgjedhje. Sepse dihet që në raste të tilla gjithmonë qeveria apo forca që është në pushtet është më e përgatitur. Me opozitën e kemi një precedent bojkotimi. Tani mos më thoni se e di un ku doni të kaloni ju tani. Tani zoti Taulant është i madhërisëm. Është përfaqësues edhe i shumicës, por i cakton vendin edhe pakicës. Kështu që mos më keni kemi në